Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 12. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. 10 studio prestigjioze kanë paraqitur sot përpara një jurie ndërkombëtare projekti DET për 4 zhvillime të reja, të cilat do t'i japin rrugën ndërtimit të zyrave dhe krijimin e hapësirave të reja për shërbime për administratën publike. Kryeministri Rama tha se është i nevojshëm krijimi i një kompleksi qeveritar. Kadastra dhe institucionet të tjera të administratës publike do të jenë dy projektet e para të korporatës së investimeve që pritet të shtohen kolanës së arkitekturës bashkohore të kryeqytetit. 10 studio prestigjioze paraqiten projekti DET për 4 zhvillime të reja, të cilat do t'i japin rrugë një qasje të re për ndërtimin e zyrave dhe krijimin e hapësirave të shërbimeve bashkohore për administratën publike. Është e çrregullt. Në çelin e konkursit, Kryeministri Rama tha se shteti vendos në dispozicion pronat publike dhe më pas fton në konkurs investitor vendase të huaj për ndërtimin e projekteve. Duke qenë pronari truallit sipas kreut të qeverisë, shteti do të përfitojë një infrastrukturë të re për institucione publike që ende rrinë në mjedise me qera, të cilat nuk kanë infrastrukturën e duhur për të ofruar shërbime të denja. Institucionet publike paguajnë disa miliona euro në vit qera për të ushtruar aktivitetin e tyre në mjedise që janë larg qenit të denja për ambicien ton të Shqipërisë 2030, jo vetëm që nuk kanë asnjë vlerë arkitektonike, por paraqesin edhe probleme të vazhdueshme mirëmbajtje si rezultat i të qenit godina të vjetra të trashëguara nga periudha komuniste. Për mes këti konkursi, Rama tha se do të ofrohet mundësia për të pasur një kompleks të madh qeveritar, i cili do të akomodoj një numër të konsiderueshëm institucionesh dhe nga në tjetër edhe një tjetër godin publike ku do të akomodohen të tjera institucione që janë sot në nevojë të madhe për të pasur një vënd të denjë për të gjitha kërkesat e tyre. Ndërsa kryebashkiaku Veliaj teksa renditi disa nga projektet e bashkisë së Tiranës, tha se çdo investim rrit vlerën e pronës dhe cilësinë e zonës kundërtohet, duke sjellë një realitet të ri për kryeqytetin. Gjithmonë pyetja është, po këto ndërtesa tashmë ekzistojnë, pse po bëjmë ca gjëra të reja? Është një dilemë që ne kishim në një ndërtesë shumë të bukur në bulevardin Zogu i Parë. Sigurisht mund të kesh shumë nostalgji për ndërtesa të vjetra, edhe mund të kenë lidhur shumë fate njerëzish ato histori dhe ato ndërtesa dhe ato hapësira. Megjithatë, koha, ndonjëherë fatkeqësia, siç ishte tërmeti, kërkon që të reflektosh mbi to dhe cilësh një realitet të ri. Pra këtu nuk bëhet fjalë për të harruar historinë ose për të mohuar kontributet, këtu bëhet fjalë për të prodhuar një realitet të ri në Tiranën tonë. Pas prezantimit të projekteve nga 10 studiot pjesëmarrëse në konkurs, juria ndërkombëtare pritet në orët e pasdites të shpallë edhe fituesin në garën për dy projektet e para të korporatës shqiptare të investimeve. Britania e Madhe ka shprehur interes për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për qendrën e përpunimit kërkesave për azil për llogaritë palës italiane. Modeli i kësaj marrëveshje ishte në fokus të takimit që kryeministra italiane Giorgia Meloni zhvilloi në zyrën e saj me kryeministrin britanik Keir Starmer. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për ngritjen e territorin shqiptar të qendrave për përpunimin e kërkesave të azilit për llogaritë palës italiane ka ngjallur interesin e Britanisë së Madhe. Kjo marrëveshje ishte pjesë e diskutimeve në takimin që kryeministra italiane Giorgia Meloni pati me homologun britanik Keir Starmer në zyrën e saj në Rom. Pa shumë interes nga ana e kryeministrit, është një model që nuk është eksperimentuar askund. Nëse funksionon siç unë besoj se do të ndodhë, ky do të ishte një gurë themeli për të trajtuar ndryshe çështjet e flukseve migratore, si dhe për çështjen e parandalimit në lidhje me organizatat kriminale të trafikantëve. Britania e Madhe pret të shohë se sa i suksesshëm do të jetë ky projekt për ta përdorur atë si model. Ne jemi shumë pragmatist, kur kemi një sfidë me miq të aliatët tanë, flasim me ta për çështje të ndryshme që vijnë në provë për të parë çfarë funksionon dhe çfarë jo. Meloni ju përgjigje dhe atyre që akuzojnë se projekti shkel të drejtat e emigrantëve. Juridiksioni e qendrave në territorin shqiptar është i Italisë dhe Bashkimit Evropian, ndaj ose duhet pranuar se juridiksioni evropian shkel të drejtat e emigrantëve, ose të pranohen se akuzat nuk kanë baza. Kryeministra italiane tha se gjithë bota pret të shohë se si do të funksionojë ky model, ndaj sipas saj, afati i hapjes së këtyre qendrave po shtyhet për t'i bërë ato perfekte. Arrestohet në Madrid të Spanjës i shumë kërkuar Interpolit Hajreddin Fejzulla, i dënuar me 29 vite burg në Belgjik. Shqiptari 58 vjeçar konsiderohet si kreu i një organizate të trafikut të drogës që kishte grumbulluar mbi 4 milion euro pasuri të paligjshme.
Policia spanjolle vuri në pranga 58 vjeçarin shqiptar Hajreddin Fejzullah, një nga emrat më të kërkuar të Interpolit. Ai akuzohet për trafik ndërkombëtar droge dhe është dënuar me 29 vjet nga gjykatat në Belgjikë. Mediat spanjolle zbulojnë se shqiptari u vënë në pranga bashkë me 9 persona të tjerë në një operacion të zhvilluar në Madrid. 58 vjeçari konsiderohet si kreu i një organizate me bazë në Belgjikë e fokusuar në kultivimin dhe trafikimin e kanabisit, një biznes i palikshëm që u kishte siguruar më shumë se 4 milionë euro pasuri. Ai u dënua në vitin 2022 nga gjykata e Brukselit, por pas shpalljes vendimit u arratis. Operacioni për kapjen e tij nisi në janar të 2023-shit pas informacioneve të marra se mund të fshihej në Madrid. Sipas të njëjtave burime, Fejzullah ishte shumë i kujdesshëm për të mos rënë në prangat e policisë, duke ndruar shpesh celularin, përdorte automjete të ndryshme dhe shtëpi të shumta për të qëndruar. Ndalimi u bë brenda një furgoni kur po lëviste për të shkuar në një tjetër bazë. Pas arrestimit, ai pritet të ekstradohet në Belgjikë për të vuajtur dënimin. Tentativat e fundit për futjen e dronëve në hapësirat e burgjeve kanë shtuar alarmin tek autoritetet që kërkojnë marrjen e masave për parandalimin e këtij fenomeni. Kreu i drejtorisë së burgjeve thotë se ato mund të përdoren edhe për atentate. Dy rastet e fundit të përdorimit të dronëve për të marrë pamje nga burgjet apo për të futur sende të paligjshme shihet me shqetësim nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme Klevis Qoste kërkoi në Komisionin e Sigurisë buxhet për sisteme antidron. Tentativat e grupeve kriminale për të goditur veprimtarinë e grupeve rivale mund të ishte edhe një sasi eksplozive, e cila do të ishte fatale për sistemin penitenciar. Nevoja është maksimale për digitalizimin e sistemeve, duke filluar nga sistemi i perimetrit i jashtëm të JVP-ve, edhe sistemet me antidron. Qose foli edhe për aplikimin e sistemit 41 bis dhe në regjimin e posaçëm aktualisht janë 7 të dënuar dhe paraburgosur. Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve në shtetin italian ka bërë vetëm një kërkesë. Në gjithë historinë e vet ka bërë një kërkesë për të kaluar të dënuarit në regjimin e posaçëm. Të gjithë kërkesat e tjera kanë ardhur nga antimafia. Në Shqipëri kemi rreth 22 kërkesa nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve. Drejtori i Burgjeve ngriti edhe shqetësimin e mungesës së hapësirës për të akomoduar të gjithë ata persona që janë me masë mjekësore, duke kërkuar që ky institucion të kalojë në varësi të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërtimi rezulton të jetë sektori që ka performuar më mirë në ekonominë shqiptare gjatë tre mujorit të dytë të këtij viti. Sipas Instat, shitjet neto në volum në këtë sektor gjatë periudhës prill-qershor rritën me 17.2%, ndërsa punësimi me 5.5%. Treguesit kryesor të prodhuesve të të mirave gjatë periudhës prill-qershor të këtij viti paraqesin një tablo me dy pamje të ecurisë së ekonomisë shqiptare. Kjo pasi nga katër fusha të matura përmes anketës tremujore të Instat, të kryer pranë ndërmarrjeve rezulton se dy prej tyre kanë mësuar rritje, ndërsa dy të tjera rënje. Performancën më të mirë ka sektori ndërtimit, i cili gjatë tremujorit të dytë të këtij viti ka shënuar një rritje me 17.2% të shitjeve neto në volum dhe një rritje me 14.5% të prodhimit krahasuar këto me të natë së njëjtës periudhë të një viti më parë. Ndërtimi rezulton gjithashtu sektori që ka regjistruar një rritje me 5% të numrit të punësuarve, e shoqëruar kjo me një rritje me 13% të fondit të pagave. Rritje ka shënuar edhe indeksi i tregueseve për aktivitetin e furnizimit me ujë dhe trajtim mbetjesh. Sipas anketës së Instat, shitjet neto në volum në këto aktivitete shënuan rritje 7.8%, ndërsa prodhimi u rrit me 9.4%. Ndërsa dy aktivitetet e tjera që kanë të bëjnë me industrinë dhe energjinë elektrike gjatë tremujorit të dytë kanë shënuar rënje. Konkretisht indeksi i shitjeve neto në volum në industri shënoi rënje 4.2%, ndërsa prodhimi ra me 5%. Ndërsa fusha e katërt që përfshin aktivitetet në energji elektrike, gaz dhe avull ka regjistruar një rënje të shitjeve neto me 17.5% dhe rënje me 12.4% të prodhimit në volum. Një raund i ri bisedimesh zhvillohet sot në Bruksel mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Ata do të kenë fillimisht takime të ndara me emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, por është e paqartë nëse do të ketë një tryezë tripalçe. Fokusi do të jetë tek zbatimi i marrëveshjeve të dakordsuara më herët. Ata u takuan edhe gjatë muajit korrik, por nuk u arrit ndonjë rezultat konkret. Prishtina akuzon Beogradin se nuk po zbaton marrëveshjen e Ohrit, ndërsa Serbia këmbgul në themelimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe.
Pas tentativës së dytë për të vrarë Donald Trumpin, presidenti amerikan Joe Biden kërkoi që të shmanget dhuna elektorale. Biden tha se këto akte nuk bëjnë gjë tjetër veç se përçajnë vendin. Presidenti amerikan Joe Biden bëri thirrje që të shmanget dhuna me motive politike në Shtetet e Bashkuara pas asaj që u duksi tentativa e dytë për të vrarë Donald Trumpin të dielën. Amerika ka vuajtur shpesh nga tragjeditë shkaktuara nga plumbat e vrasësve. Ato nuk zgjidhin asgjë përveç se përçajnë vendin. Në njërin prej reagimeve pas kësaj tentative, Donald Trump akuzoi drejt për drejt presidentin aktual Joe Biden dhe rivalen demokrate Kamala Harris se po ushqejnë tensionet politike dhe përçarjen e shoqërisë amerikane, pasojës së cilës, sipas tij, ishte edhe përpjekja e dytë në 2 muaj për ta vrarë atë. Policia amerikane publikoi pamjet e xhiruara nga kamerat e trupit të policëve të momentit të arrestimit të 58-vjeçarit Ryan Routh, ndaj të cilit ka dyshime të forta se kishte planifikuar të vriste Donald Trumpin. I akuzuar për përdorimin e armës për qëllime kriminale, Routh do të dalë të hënën e ardhshme për të njohur zyrtarisht me akuzën, ndërsa rrezikon 20 vite burg. Hetuesit thanë se ai qëndroi për 12 orë i fshehur mes shkurreve në gardhin rrethues të rezortit të golfit Trump në Florida, ku priste të vriste me Kalashnikov, kandidatin republikan, ndonse në vendin e përzgjedhur nuk e kishte Trumpi në fushpamje. Në Shqipëri po mbahet për herë të parë MED 24, një iniciativë e Papa Franciskut për të frymzuar dhe mbështetur bashkëpunimin dhe paqen mes popujve. 50 të rinj nga i gjithë Mesdheu dhe nga rajoni i Detit të Zi janë mbledhur për të treguar pikërisht historitë e tyre dhe për të promovuar paqen si mënyra më e mirë për të bashkëjetuar. Për herë të parë në Shqipëri po zhvillohet takimi ndërkombëtar MED 24 në Tiranë, një ngjarje e madhe që sjell së bashku të rinj dhe peshkop nga mbi 25 vende të Mesdheut dhe Detit të Zi. Ky aktivitet, i cili ka nisur sot dhe do të zgjasë një javë, synon të promovojë dialogun ndërfetar, paqen dhe solidaritetin në një rajon të përballur me sfida të mëdha sociale dhe politike. Shqipëria, një vend i njohur për harmoninë fetare dhe bashkëjetesën bashkësore mes feve të ndryshme, zgjedhur për të pritur këtë event historik duke ofruar një model unik për bashkëpunim dhe mirëkuptim ndërkulturor. Im zot Arjan Dodaj në fjalën e tij shprehu mirënjohjen dhe vlerësimin për këtë nismë ndërkombëtare të rëndësishme, si dhe për vlerat e mikpritjes së Shqipërisë. Ky qytet ka qenë i aftë i ofroi një gjuhë shumë forshme për pluralitetin e personave dhe kulturave që këtu takohen deri në stadin ku në këtë tokë është bërë pikë referuese edhe në Ballkan për të realizuar atë që thot Papa Francesku se pikrisht nga periferia kuptohet më mirë edhe qendra. Monsignor Arjan Dodaj, unë dalë edhe në misionin kryesor të këti takimi të 50 rinjve në vëndin tonë. Takimi zhvillohet pak muaj nga hapja solemne e jubileut, nga ku ky takim i ynë merë dhe frymëzimin e parë, shtektar të shpresës. Është në këtë ecje ku futet edhe përvoja këtyre ditëve, të ndërtojmë së bashku paqen. MED 24 në Tiranë është një thirrje për veprim dhe shpresë duke sinuar të forcojë lidhjet mes të rinjve dhe peshkopëve, ndërsa adreson sfida dhe mundësitë për paqen në Mesdhe. Me mbështetjen e Papa Franciskut, ky takim synon të ndërtojë ura të reja dialogu dhe solidariteti ndërmjet popujve të rajonit. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.